Do të flasim për zgjedhjet në Parlamentin Europian, do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me zotin Erjon Begaj nga Italia. Zoti Begaj, të përshëndes, faleminderit që jeni në studion e RTS 24. Përshëndetje juve dhe televizionistëve tuaj. Atëherë është dita e tretë e zgjedhjeve për Parlamentin Europian, atje ku qytetarët votojnë në përgjithësi. Si shihni këto zgjedhje për Europën? Këto zgjedhje, ashtu si që edhe ju e prezentuat në kronikën tuaj, janë zgjedhje tepër të rëndësishme për Europën. Janë zgjedhje të rëndësishme sepse situata e Europës sot është një moment delikat për shkak të një seri arsyesh të cilat janë të brendshme dhe të jashme. Duhet të rëndit në sisi arsye të jashme lufta në Ukrainë në një farë mënyre, në mënyrë indirekte edhe konflikti në lindjen e mesme dhe faktorët e brendshëm që forcat anti-europeiste, sovraniste dhe populiste në pjesën më dërmuese të tyre sot kanë një konsensus tepër të gjerë e cila kanë për qëllim si objektiva politikë të tyre, kanë për qëllim zbrazjen e bashkimit evropian nga çfarë kemi njohur deri më sot. Kështu që në këtë situatë të tillë këto zgjedhje marrin një konotacion tjetër, marrin një rëndësi tjetër dhe dita e hënë kompozimi i ri i Parlamentit Evropian do të ketë një ngjyrim tjetër, do të ketë objektiva të tjerë dhe do të rishikohen shumë nga politika dhe nga linjat e politikës që sot deri më sot janë ndjekur nga Bashkimi Evropian. Kështu që rëndësia e këtyre zgjedhjeve është tejet e rëndësishme. Nga ana tjetër, të paktën në Itali, shohim një lloj zbehje, kjo reflektohet edhe në vende të tjera, në pjesëmarrjen e qytetarëve në këto ditë. Pse? Arsye kryesore është sepse në gjithë këto vite, dhe këtu kam një notë kritike edhe për ata që quhen partit filo-europeiste, që kanë mbështetur Bashkimin Evropian, është gjendur gjithmonë kur janë gjendur në vështirësi nga ana e politikave që kanë ndjekur brenda vendeve të tyre këto parti, është gjendur preteksti sikur gjërat nuk po shkojnë, domethënë platformat ekonomike, platforma sociale, politika jashtë, nuk ato të emigrimit, nuk po shkojnë për arsye sepse Europa është gjithmonë një pengesë për ne. Dhe duke u përcjell me vite me radhë ky lloj mesazhi në opinionin publik, është normale që në një situatë të tillë opinioni publik ta zbejë atë dëshirën, atë pasionin, atë që quhesh identifikimin e qytetarëve me Bashkimin Evropian, me Europën si europeist, ta zbejë dhe mund të kemi si konsekuencë kryesore një lloj abstencionizmi në këto zgjedhje. Pra, le të themi që qytetarët italianë nuk presin shumë nga këto zgjedhje? Qytetarët italianë i kanë parë këto zgjedhje si një rregullim raportesh të brendshme të partive të tyre. Dhe në fakt, çu ka qenë e mbështetur e gjithë fushata elektorale. E gjithë fushata elektorale nuk e kanë parë që ne do të votojmë për bashkimin, për Parlamentin Evropian, do të votojmë për të ardhmen e Europës, por është parë se kush forcë politike, kush koalicion do të ketë më shumë konsensus në mënyrë të tillë që të rikonfirmohet apo jo mbas këtyre zgjedhjeve. Pra e kanë konotizuar, e kanë rikthyer këtë fushat elektorale në një debat politikës të brendshme të Italisë dhe në mënyrë të tillë kjo lloj forme qytetarët sot janë tejet e informuar dhe duke e parë këtë lloj konotacioni që ata kanë dashur t'i japin një farë mënyre i ka zbehur. Ne, qytetarët italianë votojnë për zgjedhjet lokale, votojnë për zgjedhjet kombëtare, ku janë zgjedhjet e parlamentit italian, dhe kështu nuk është nevoja të vendë të votojnë për bashkimin Europë, për parlamentin europian, ku ky parlament të dhe zgjedhjet do të interpretohen pastaj në politikën lokale, në politikën kombëtare të Italisë. Pra, ka një lloj nonsensi e gjithë kjo, vjen si përgjithësi e klasës politike, të paktën këtu në Itali, e cila fushatën elektorale e ka mbështetur ekskluzivisht një fushatë elektorale të raporteve të koalicione dhe të partive brenda tyre. Dhe fjala Europë, mesazhi Europë, ka qenë tepër i zbehtë, kur ka qenë ka pasur një mbështetje, ka pasur një retorik e cila në këtë moment dukesh dhe pak egzageruar, dhe arrim në konkluzionin që qytetarët normal nesër apo sot do të votojnë me një lloj distancimi nga ato çfarë ata kanë bërë në vitet e kaluara, në zgjedhjet e kaluara ndaj Bashkimit Evropian, ndaj Parlamentit, kur janë bërë zgjedhjet në Parlamentin Evropian. Si shihet Meloni dhe partia e saj në këto zgjedhje, zoti Begaj?
Meloni ka një avantazh të konsensual, ka një pozitë privilegjuar që ja ka dhënë opozita në Itali. Kemi opozitë të fragmentizuar, një opozitë që ka një fragmentizim jo vetëm brenda koalicionit, midis Partisë Demokratike të Majtës dhe Lëvizja e Pesë Yjeve, por një lloj fragmentizimi po bëhet edhe brenda vetë partive. Ka një delegjitimim reciprok ndërmjet grupeve, korrenteve, partive të majta me njëra tjetrën, dhe kjo avantazhon figurën e Meloni. Kjo është njëra. E dyta do të themi dhe një tjetër. Meloni ka një vit e gjysmë që po qeveris në Itali, kështu që ka atë pozicionin e saj që akoma e mbulon nga kritikat e menjëhershme. Opinioni publik është akoma i mendimit që duhet lënë akoma kohë për të gjykuar se politikat që kanë ndjekë Meloni kanë prodhuar frute pozitive apo kanë pasur efekte negative mbi shoqërinë italiane. Kështu që duke patur parasysh faktin një opozitë të fragmentizuar dhe faktin që Meloni është akoma në atë që quhet muaj i mjaltit, dhe gjojmë vitet e mjaltit akoma, një lloj tolerancë nga ana e shoqërisë italiane të qeverisë Meloni, për momentin do dali fitimtare nga këto zgjedhje. Por përsëri analizat për fatin e keq ditën e hënë do përqendrohen nëse Meloni ka marr 27-28% nga çfarë disa qendra studimi sondazhiste i kanë caktuar apo do të marrë më pak vota. Pra, ne shkojmë të votojmë për Parlamentin Evropian dhe ditën e hënë ne do të gjykojmë akoma se Meloni ka konsensus apo jo. Kjo është ajo që quhet qarku i shkurtër që prodhon politika kombëtare duke mos mbajtur parasysh që sot të flitet për bashkimin evropian është jeta jonë dhe është përditshmëria jonë. Unë nuk e di nëse mund të shtoj diçka nëse më lejoni. Rendi i botë, marrëdhënie ndërkombëtare që do të lindë mbas këtij konflikti, unë jam i bindur që do të jetë një botë multipolare. Nuk do të jetë më vetëm Pax Americana, do të thotë një botë unipolare ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO-ja kishin ato që vendosin rendin. Ky rend po të hiqet. Rendi i ri do të jetë përbërë nga aktorë të shumë, do të jetë përbërë nga aktorë si Kina, India, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Rusia, Brazili, janë vende të cilat që të shkojmë nga ana demografike, nga ana ekonomike, nga ana ushtarake, janë kontinente. Dhe pyetja që shtrohet sot është si këto vende të Europës, duke i marrë një nga një, duke i marrë Francë, Gjermani, Angli, Itali, do të përballen me një të ardhme në tavolinat diplomatike, në marrëveshjet ushtarake, në konfliktet apo tensione që do lindin duke u kapur vetëm në mënyrë singulare. E kanë të pamundur, sepse janë shumë herë më të limituara në krahasim me këto aktorë që do të jetë rendi i të ardhmes. Kjo lind është një domosdoshmëri, është një kondicion i patjetërsueshëm që Europa, këto shtete duhet të identifikohen në një unitet, që quhet Uniteti Evropian, që të kenë një të ardhme dhe të kenë një pozicion strategjik, të kenë një pozicion të konsoliduar për atë çfarë do të ndodhi në të ardhmen. Dhe kur them këtë, nuk po e them thjesht një politikë të jashtme ku qytetari i përditshëm nuk ka se vë interesi. As pak. Qytetari i përditshëm do të ketë shumë interesa, sepse në të ardhmen e dim do të ketë ata që quhet lufta e tarifave, doganale, do të ketë traktatet tregtare, do të ketë tensione politike, të cilat do ndikojnë në mënyrë të tërthort apo drejt për drejt mbi jetën e qytetarëve europian. Kështu që këto shtete janë të paafta në kuptimin sepse është një dhënë natyrë, kjo është dimensioni tyre ushtarak, demografik dhe ekonomik. Kështu nuk mund të përballohesh dot me këto fuqi kontinentale të cilat do të jenë ato kolonat e rendit të ri multipolar botror. Kështu në një farë mënyrë jemi të detyruar që ta shikojmë këtë Europë si zgjidhjen tonë afatgjat. Për fat të keq, klasat politike vazhdojnë akoma në disa vende, nuk dua të përfshi të gjitha këtu, në disa vende kanë akoma një lloj miopie politike dhe shikojnë zgjedhjet e nesërme dhe të sotme si një tashemnaj familjare brenda shtetit ku mjafton që ne të zgjidhim këtë ditë. Pastaj do të fillojmë tek ditë tjetër. Kjo është ajo që na lë më shumë të me një pikë pyetje. Sipas të gjitha sondazheve do të jetë një fitore e të djathtës, po sipas këndvështrimit tuaj, çfarë do të sjellë në politikën evropiane bloku i djathtë? Do të kemi politike e ardhme do të jetë ata që do të vendosin kush do të ngrejë Komisionin Evropian. Do të thënë, është bërë qartë
që nuk do të kenë një forcë të vetme, familjet e vjetra politike si Partia Popullore që përfshin spektrin e djathtë apo Partia Socialiste e majtë, nuk janë më këto lloj formush, nuk kanë për të ekzistuar më. Do të jetë alternativa, do të jetë midis forcave filo-europeiste të përbëra nga këto dy parti, socialistët dhe Partia Popullore. Në fakt sot Antonio Tajani, ministri i jashtëm italian dhe një nga figurat qendrore të Partisë Popullore Europiane, pati guximin ta thoshte hapur që nuk përjashtojmë një aleancë me socialistët nëse do të jetë nevoja për të ngritur Komisionin e Ardhshëm. Parlamenti Europian është parlamenti i përbërë një formulë proporcionale, e cila lejon mbas zgjedhjeve aleancat ndërmjet forcave të ndryshme. Dhe sot alternativa është forcat filo-europeiste, të cilat përbërë nga Partia Popullore dhe Socialistët, dhe nga ana tjetër do të jenë forca sovraniste, do të jenë forcat si Le Front National në Francë, apo Alternative for Deutschland në Gjermani, forcat që identifikohen në partinë e Orbanit, Ficos. Pra, këto do të jenë forcat alternative. Kujdes sepse nuk do diskutohet e ardhmja, dhe të desha të thoshja më parë, nuk do diskutohet e ardhmja është një linjë politike europeiste ndryshe nga ajo tjetra, siç ka qenë deri më sot. Alternativa popullore me socialistët alternoheshin, po themelët ngeleshin europeisë që të dy. Sot flitë që do të kemi një Europë të ardhme, e cila do të jetë një subjekt ndërkombëtar që do të përfshijë këto shtete, do të ndihmojë këto shtete, do të vjetë kapsula që do të përmbledhë shtetet Europës, ose ndryshe do të kemi forca, siç janë ato që thamë para, sovraniste, të cilat jo vetëm duan ta zbrazin Europën nga të gjitha funksionet që ka pasur deri tani, misionin e saj, por rrezikojnë akoma edhe më shumë që të kenë lidhje, të kenë raporte intime me armiqtë e Europës, ku i dihen shumë, janë të deklaruar, siç është Vladimir Putin. Shumë ato parti, deri dje, mendoj se edhe sot, janë financuar në mënyrë të hapur, në mënyrë transparente, nga partia Rusia e Bashkuar, që është partia e Putinit sot në Rusi. Janë financuar nga ana ekonomike, siç ka qenë Lega Nord, siç ka qenë Le Front National, siç ka qenë partitë tjera të spektrit të ekstremit të djathtë. Në këtë lojë hyn pastaj edhe dezinformacioni, hyn të gjithë faktorët të cilët kërkojnë një Europë të shpërbërë. Dhe këto parti nuk e kanë fshehur asnjëherë, këto parti që po flasim, të ekstremit të djathtë, nuk e kanë fshehur as edhe njëherë këtë lloj raporti intim që kanë pasur me forcat anti-europiane. Dhe kjo është sot situata më delikate, dhe kjo i bën që këto zgjedhje të jenë zgjedhjet më të rëndësishme për mendimin tim të Bashkimit Evropian, qysh nga themelimi i tij. Çfarë i mungon në politikës europiane dhe çfarë i duhet për të patur një Europë gjithëpërfshirëse? Shtetet përbërëse të Bashkimit Evropian duhet të heqin dorë nga sovraniteti tyre. Kjo është gjë kryesore. Të ishtë do nga Si sovraniteti mund dhe realizohet kjo? kjo sot për sot është nuk ka një formulë, nuk mund ta imagjinoj dot. Në këtë situatë ku ne ndodhemi sot, është e pa konceptueshme që shtetet të heqin do nga sovraniteti tyre. Kanë heqë do nga sovraniteti financiar, kemi euron, kemi një bankë qendrore europiane, e cila merr vendimet mbi ato që quhen interesat e euros, qarkullimin e saj të gjitha. Kemi një lloj bashkimi doganal, kemi një lloj, kemi hequr dorë edhe nga sovraniteti doganal ekonomik, disa sektorë të ekonomisë janë hequr, janë dedikuar, janë deleguar Komisionit Europian, janë deleguar institucioneve europiane, por mos harrojmë që përsa i përket politikës së jashtëm dhe politikës së mbrojtjes ushtarake, janë thellësisht në duart e shteteve përbërës, dhe çfarë po dëgjojmë dhe çfarë po shprehen sot liderët e ndryshëm europian, këto dy tema në këtë situatë që ne ndodhemi, pra në këtë rend botëror i cili është në një kaos total, i cili është në një tymnaj, e cili nuk e dim se si do të nënkrijohet, në këtë situatë, këto shtete nuk kanë për të deleguar kur në një të ardhme, të afërt dhe të mesme këto politika. Më kujtoj një shprehje Henry Kissinger para 70 vjetësh, ku Europa ishte akoma dhe me sigurt. Thoshte, kur ngre telefoni për të folur me politikën e jashtme të Europës, nuk gjej dot një numër, thoshte, të flas me një person të duhur. Pse? Sepse nuk ka qenë dhe nuk ka për të qenë as edhe një. Do të jemi realist. Sot po flasim për mbrojtjen e integritetit të Europës. Ministri i jashtëm gjerman Pistorius para 2-3 ditësh i kërkon të Europës të nxitonte në riarmatimin e saj, sepse brenda 2029 mendohet të ketë një sulm nga anë e Rusisë. Shefi i shtabit përgjithshëm të Norvegjisë në një intervistë që kishte dhënë për New York Times e ulte këtë në 2 vjet, në 2 deri në 3 vjet.
Pra, ne po arrim në një situatë të tillë ku kemi trupat ruse në kufit e Europës, ku kemi armatime dhe raketat ruse në kufit e Europës, dhe në një Europë e cila deri më sot ka qenë thjesht një union ekonomik, financiar, doganal, në këtë situatë vështirë është e pa imagjinueshme që unë mund të kërkoj shteteve të ju delegojnë Europës një lloj mbrojtjeje të qytetarëve të integritetit tonë. Është e pamundur. Rruga e vetme me të cilën po kërkohet të aplikohet sot nga Europa janë disa alianca bilaterale apo trilaterale, siç është Paris-Berlin, Scholz dhe Macron janë mbledhur së bashku për të diskutuar për sa i përket shpenzimeve, kostove dhe financimit të riarmatimeve nga një anë, kanë përfshirë Polonin nga ana tjetër në një, ka qenë një traktat i para shumë viteve, para luftës dytë botërore, ku Anglia, Franca dhe Polonia impenjoheshin të mbrojtje reciproke të njëra tjetërës, e kanë rizbuluar këtë traktat, dhe me sa po kuptohet, përsa i përket politikës e jashtme dhe politikës mbrojtjes, do kalohet vetëm në përmjet dhomave ku do takohen lideret e qeverive. Europa do jetë një sferë kristali, ku do jemi që të gjithë brënda, thonë, do të kemi një etiketë, por nga ana substanciale, thelbin e politikave të mbrojtjes dhe politikës së jashtme do kaloj nëpërmjet kryeqyteteve të Europës. Formulë tjetër sot nuk ka në këtë situatë që ndodhen. Ndoshta në rendin e ri që do lindi më vonë, mund të gjendet diçka e cila do jetë akoma dhe më evoluar. Sot jemi kthyer në politikën e para 1945-s, ku relacionet ndërkombëtare brenda Europës bëheshin nëpërmjet kancelerive, jemi të thyer prapë në atë lloj, sepse ajo është më efikas, ajo ka më shumë efikasitet. Ndërkohë flasim pak edhe për emigrantët shqiptar në Itali. Çfarë është ajo që kërkojnë nga politika italiane, por edhe nga politika shqiptare? Qytetarët shqiptarë kërkojnë nga politika italiane dhe nga ajo shqiptare më shumë element simbolik. Për të jeshtë qytetar italian, jemi të parët si një komunitet etnik të cilët kërkojmë në shtetësinë italiane, jemi të parët të cilët kërkojmë pjesëmarrjen në jetën politike, në fakt ka një numër të jashtëzakonshëm kandidatësh në zgjedhjet lokale, duhet të dini se në Itali, përveç se votohet për zgjedhjet parlamentit italian, votohet edhe për gati 3300 komuna dhe bashki në këtë vend. Në këto 3300 komuna që do të votojnë nesër, që do të rinovohen ato që quhen këshillat bashkiake dhe komunal, marrin pjesë një numër jashtëzakonshëm qytetarë shqiptar. Vënë me dedikimin e për të treguar, për të identifikuar një formë e kurorëzimit të integrimit që ne kemi në këtë vend, kjo është gjëja kryesore e cilën edhe na shtyn, dhe për të treguar që ky vend duhet të lëjë hapësira dhe qytetarëve të tjerë të cilët nuk kanë lindur këtu, por janë sjell dhe kanë arritur atë që nuk e kanë arritur as ata që kanë lindur këtu në këtë vend. Kështu që një lloj krenarie është një lloj ambicieje, një lloj realizimi, vetë realizimi që ne kërkojmë politikës italiane. Dhe njëtë njëja kërkojmë një farë mënyre dhe politikës shqiptare. Vota e diasporës duhet të merret parasysh, duhet të ketë një debat të gjerë në parlament, duhet të largohen ato format e komunikimit të cilat nuk arritë të mungon gjithmonë koha, të cilat përgjësia i bje mbi komisionin zgjedhor. Pra, gjithë këto lloj makinacionesh, flasë për të gjithë klasën politike, gjithë spektrin politik shqiptar, do ishte mirë që dilinim një anë dhe ta debatonin temën e votës së diasporës, se vërtet, kur ne mburën një pa tjetër, në Shqipëria ka arritur rezultatet të jashtëzakonshme, vetë këtu në Itali, vizita e Melonit pati një jehon, fati që Shqipëria ju ofrua marveshjes, marjes refugjatëve, që kam për që në të arrinë Itali, po të dhinë Shqipëri, është parë me një loj pozitiviteti, një loj ndimese nga Shqipëria, duke padur parasysh dhe proporcionet e Shqipërisë. Por nga anë tjetër, vetë Rama në vizitën që bëri në Milano, në një farë mënyre kërkoj që ta angazhonte emotivisht dhe politikisht shqiptarët që jetojnë në Itali, duke i thënë shkoni, votoni, merrni pjesë, bëhuni aktiv në jetën politike, po patjetër, sepse këto janë efektet të cilat Rama do t'i luaj pastaj në një të ardhme, qoftë Rama po dikush tjetër, sepse diaspora sot është një element konkret i politikës i jashtme shqiptare, se po e shikojnë aktivizimin e saj, po shikojnë kapacitetin e saj ekonomik dhe atë çfarë ne kemi bërë, kështu që në një farë mënyre ne duke arritur, duke parë gjithë këto sinjale që po na vijnë nga Shqipëria,
Në farë mënyrë kërkojmë dhe Shqipërisë, klasë politike shqiptare të bëhemi protagonist edhe në jetën politike shqiptare. Për faktin e thjeshtë sepse çdo vit ne kontribuojmë gati 1 miliard euro për në ekonomi shqiptare, injektojmë 1 miliard euro nga diaspora. Vetëm për këtë lloj kontributi që kemi, ndoshta meritojmë që të kemi edhe neve një të drejtë të japim një opinion publik për atë qeveri apo për një tjetër, apo për klasën politike në përgjithësi. Kjo është ajo që ne pretendojmë nga klasa politike nga qeveria shqiptare. Zoti Beka, ju të falenderoj shumë për gjithçka that në studion e RTS 24.